Para më se 100 vjetëve Pashko Vasa do të këndonte. O moj Shqipni, e mjera Shqipni, kush të ka qitë me krynë hi, e ke pas qenë një zonjë e randë, burrat e dheut ty të thirrshin nanë, ke pas shumë të mira e shumë begati, Me vajza të bukra me djem të ri, gja e ven shumë, ara e bashtina me armë të bardha me pushkë ladina, me burra trima me gra të dëlira, ti ndër gjithë shoqet ke qenë ma e mira. O sot Shqipni, po më thuj si je, O sikur lisi i rrëzum për dhe, shkon shqiptari sipri me kamë të shklet, e një fjalë të ambël kërkush s'ta flet, si mal me borë, si fushë me lule ke pas ken veshun, sot je me crule, e s'të ka metun, as emën, as besë, vetë t'i kena prish për faqe të zezë. Shqiptar! Ndër vllazën jeni tu vra, krejt jeni coptu, jeni shpërnda, ca thonë kena fe, ca thonë kena din, njeni a turk, tjetri latin, do quhen grek, shkjeti sa tjerë, po jeni vëllezër të gjithë mor të mjerë. Vjen shqiptari i zi, ju shtrohet në votër, ju rrëmben vajzë, ju rrëmben motër. E qan sot trimnia, qan bashkë me ne, se ra Shqipnia me faqen dhe e s'i ka met as bukë, as hiç, as zjarm në votër, as dritë, as pishë, as gjak nër faqe, as nder nër shokë, por asht rrëzumun, asht bamun trokë, oh, mblidhuni ju vajza, mblidhuni ju gra, me ata sy të bukur që dini me qa, qani e vajtoni Shqipninë e mjerë, që ka mbet e shkretë pa emër pa nder, që ka mbet e ve si gru pa burrë, si nanë që djalë nuk pati kurrë. Kujt i ban zemra, me lanë me dek, këtë farë trimneshe që sot asht shmek? Këtë nanë të vujtun, a do ta lamë që shqiptarin yt ta shklasë me kamë? Jo, jo kurrë! Këtë marrë, askush s'e do. Këtë faqe të zezë, gjithkush mallko, çonju shqiptarë prej gjumit, çonju! Gjithë si vllazën një besë shtërngonju, e mos braktisni, jo, kisha e xhamia, veç e para fe për shqiptarin, asht shqiptaria!